duke në shiruar i e zandër në bashkëtore, se të rinë të jetojnë se asë në zandër lukur, i lirit, lirojnë, nusën, në kosi shirojnë misë asin, dhe kumarin e ne, dhe mens dhe familje të lajqe në lëzhura, kjeri kumarin, me një kësumin, dhe familje të zumin në lëzhura, dhe me kësi në aroni të këtës, dhe marë familje të dyre. Hajde, shkojnë valë, shkojnë, shkojnë, Tom Sekmar, për të familjë në shqitë, për jesë zatë në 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 në